Përshëndetje miqi, jemi live në këtë Balkan Update special që vjen sot nga Preshevë, këtu ku autoritetet serbe kanë shkarkuar kryetarin e komunës Shqiprim Arifi. Sipas variantit zyrtar që është dhënë, zoti Arifi është shkarkuar sepse Këshilli Komunal nuk është mbledhur një herë në 3 muaj, siç është në fakt edhe minimumi kur ai do të duhej të mblidhej. Por vetë zoti Arifi ka theksuar se ky është një vendim i dhunshëm. Ai ka akuzuar gjithashtu politikan shqiptar për bashkëpunim me presidentin e Serbisë dhe me Beogradin për këto vendime. Do të ndjekim një intervist që ka marrë sot zoti Arifi pikërisht këtu në Preshevë. Shqiprim, shkarkimi juaj i menjëhershëm pas një paralajmërim, ndërkohë që nuk është njoftuar kryetari i kuvendit komunal, duke sikur janë shkelur disa ligje të vetë Serbisë. Pse? Pyetja e mirë është kjo pse, por unë arsyetoj për shumë arsye, por njëra nga arsyet që unë mendoj është zhvillimi të cilën po bëhet tash javave të fundit, që kjo spinning që po ndodh mes Kosovës dhe mes Serbisë, kjo agresivitetin ushtarako politik që për tregon Vučićin e pam në javën që e lam, në fillim të asaj jave, e pam që Vučići kërcnoi publikisht të gjithë ata të cilët të shkelin kushtetutën e Serbisë që të doj arrestoje. Ja? Dhe një nga momentet është që para 3 ditë vetëm, më ka ardhë një gjop nga gjykata për vendosin e flamurin shqiptar kombëtar në 28 nëntor në vitin e kaluar, dhe më njërën pas 24 orë, pas kësaj gjobë me vjen edhe shkarkimi dhe e cila në të lidhët edhe njëkosish me situatën në veri të Kosovës, ku e gjem bëhet referendumi. Si që po duket, si pas mendimin tem, ka një bashkëpunim të theksuar që është mes vetë vendosës dhe mes SNS-it, sepse mu me kanë shkarkuar, por organi përkoshmë që është vendosur për të quar drejt në zgjedhje, është një organi përbërë nga antarë të cilët janë të gjithë afër me Albin Kurtin. Ja, që kjo është ajo më interesant që e bën. Pra Rakmi Mustafa, Ardita Sinani e të tjerë që ketë afërt me Albin Kurtin dhe unë e shkarkona dhe ata vinë, dhe dhe në lidhën gjithë shka që është me veria në Kosovës, në ashtë është pjesë edhe pazarit mes SNS-it edhe mes vetëvendosis në Bruxelles, nuk e di, në ashtë jo në të akorduar a gjithë që me më shkarkuar mua, a gjithë me qunë në referendum dhe pas ta imigrajtëm, por unë personalisht mu i me thonë që unë gjithmonë kam qenë target i Serbisë dhe unë gjithmonë kam qenë në nështypje dhe në agresivitetin në politik nga Serbia dhe nuk jam dalë të avokoj për drejtet e tona, nuk jam dalë të speak out, të foli për drejtet e tona dhe si që po duket kam hynë një listë të zesë të Vučićit për të cilën ma shumë jam krenar se jam i mërzitur. Si shpjegon faktin që pikërisht njerëzit që janë konsiderohen të afërt, shumë të afërt, si që është partia e këshiltare së zotit Kurti, janë pikërisht ata që zgjiden nga qeveria e Serbisë, nga Vučić, për të drejtuar komunën në mandat teknik? Unë herët e kam thënë, Linda, unë me vitëm duket, jam duke e përsërit që vetëvendosja ka një bashkëpunim me SNS-in. Por këto kanë betën gjithmonë në nivelin e padëshmive, do të thotë në një nivel thotë dukush nga vetëvendosja, jo, kjo është teori konspirative. Tash në rastin në Preshevës, me shkarkimin tim dhe vendosin e organit të përkohshëm me të afërt me të Kurtit, pogërshëtohen publikisht bashkëpunimet edhe intereset e vetë vendosës dhe SNS-it. Ashtë i qare. Pra, nuk është që Kurti ka me qitë një status dhe ka me shprej këtë ardhje që unë jem shkarkuar. Për kundra zi, nuk është që dukush nga vetë vendosja ka me vajtuar pëse unë jem shkarkuar nga vendi, sepse ata kanë më gëzuar, sepse unë kam qenë edhe kritik ndaj politikëve dhe të tjerë, dhe kam qenë edhe, ti themi kështu në thojza, një farënlojë zbulusi i politikëve të mshefte të vetë vendosjes të cëti bënë në bashkëpunim në Serbien. Të gjitha politikët të cëti ka bërë vetë vendosja 4 viteve të fundit, janë në favor të Serbies, nuk janë në disfavor. Po e Serbia në nivel ndërkombëtar është faktorizuar, nuk është në konsekvenca ndërkombëtare, domethënë as në zakcione, ama Kosova është. Pra politikat e Kurtit dhe vetëvendosjes e kanë dëmtuar Kosovën dhe e kanë forcuar SNS-in. Në kuadër të kësaj hyr edhe hyn edhe Preshevë dhe unë, sepse unë jam kënë në bastionin i fundit që nuk jam kënë dorapothos i Kurtit dhe kam bërë politikat të cilat janë të shëndosha edhe për Preshevën, por edhe për Kosovën dhe kam kritikuar paralelisht edhe kam punuar kundër politikave të Serbisë në drejtim të pasivizimit për shembull. Pasivizimin ne e kemi ngritur në nivel ndërkombëtar dhe kjo është dëm për Serbinë. Nuk e ka bërë fare Kosova, nuk e ka bërë fare dikush tjetër.
Edhe një pyetje të fundit. Pritet që zgjedhjet e pjesëme lokale në të gjithë Serbinë, sigurisht edhe në Luginë e Preshevës, të mbahen më 2 qershor. Çfarë do të ndodhë në 2 qershor këtu? Asgjë tjetër përveç asaj që ka ndodhur vite më radhë në zgjedhjet lokale të Preshevës. Alternativa për ndryshim prapë ka për të fituar dhe alternativa për ndryshim në ndodhëheqjen e re, se unë më nuk garoj. Mos lodhen këta të vetëvendosen, mos tutën. Unë më nuk garoj në zgjedhjet e radhës. Në ullheqen e rritë alternativës për ndryshim, ose bashkë me partnerin tonë koalicionar që kemi vetëm që sa vite, me sa mion, kemi me ullheq prapa petë pushtetin lokal në Preshev. Kjo tentativë është si kurse me gjujtën një plum, edhe asgjë nuk realizon ajo, do dhe është një puf, këtë dojtën e, ja, dhe më dhe është kur gjë është, por, shanshë mira e kësa jo është, edhe po këtë kjo është karma që po këthejet, shanshë mira e kësa jo është që po del në pah, bashkëpunimi i vetëvendosjes me SNS-ën e Vučićit dhe politikat destruktive të Kurtit kundrejt Luginës së Preshevës që do me quë në dëm edhe Luginën e Preshevës që vetëm e ka quar dy zgjedhjet parlamentare të fundit nga tre deputet kemi ra vetëm në një deputet. Ja, edhe atë deputet e kena marrë sepse Vučićin e ka dhonën me prishje të vend votimeve të shumta, ja, edhe ose me bonusat të tjera të cilët ja kanë mundësuar me shku kamberit në parlament. Për ndryshin asë kishmi pas fare deputet. Kështu që edhe aty ka pas vetëm bashkëpunim. Vetëvendosja, Shaim Kamberi është njeri vetëvendosjes, ja? Edhe në zgjedhjet e 2021-shës nuk kemi pasën, më falni, 2022-shës nuk kemi pasën, në fakt kemi pasën 5 herë prishje të vend votimit, vetëm e shku Kamberi në Beograd. Në 2023-ën, se kam rri prap numrin e duhur për të shkuar në parlament, por me bonusin e Vučićit, 35% ja kanë shtuar votët dhe pastaj ka shkuar, pra edhe aty ka një bashkëpunim. Besonemi, mo duhet më kone qartë, këta thëmë sot une, pasi që u shkarkova dhe pasi që u vendosin e ta, që ka një bashkëpunim me zvetë vendosës dhe e zënesit, duhet më bebesua, nuk duhet më thonë, ja, është pikë pytje, nuk është ashtu, është ashtu, nej, nuk ka diskutim fare. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Në veri të Kosovës, ndërkohë, po mbahet sot referendumi për shkarkimin e 4 kryetarëve shqiptar në 4 komunat me shumicë serbe, Leposaviç, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovic e Veriut. Që ky referendum të ishte i suksesshëm, do të duhej që 50% plus një vot e mbi 26.000 votuesve në listën e votuesve në këtë pjesë të Kosovës të merrnin pjesë dhe të votonin pro se kundër shkarkimit të kryetarëve shqiptar. Në fakt, siç edhe e kemi thënë, lista serbe vendosi që ta bojkotoi dhe ju bëri thirrje serbëve lokal që të mos marrin pjesë në këto votime. Dhe në fakt, rezultati edhe ky ka qenë deri në këto momente që po flasim. Pra, një numër jashtëzakonisht i vogël votuesish, një numër që mund të numrohet me gishta dore dhe pritet që deri në orën 19:00, kur të mbyllen kutitë e votimit, ky numër të arrijë ndoshta në disa qindra. Por vetëm kaq, mundësia që serbët të nxirrnin mbi 23.000 votues sot në veri ishte në fakt një dështim i paralajmëruar, duke pasur parasysh qoftë bojkotin e listas Serbskës, që është partia më e madhe e serbëve në Kosovë, por edhe qëndrimin e vetë Beogradit zyrtar dhe të presidentit Vučić. Nëse ky referendum do të kishte pasur sukses, do t'i çonte më pas 4 komunat veriore në zgjedhje të parakoshme. Por me sa duket situata do të vazhdoj kështu. Gjithsesi, ai që mbetet lajmi sot është që serbët vendosën ta bojkotojnë këtë referendum. KQZ-ja nga ana tjetër ka konfirmuar këtë pjesëmarrje jashtëzakonisht të ulët dhe ka vazhduar të bëjë thirrje serbëve atje që të dalin dhe të votojnë. Ndjekim çfarë ka thënë KQZ-ja sot. Duke mbështetur në të dhënat që kemi pranuar nga komisionet komunale të zgjedhjeve, ju njoftojmë se qendrat e votimit janë të hapura dhe vazhdojnë të presin qytetarët me të drejtë vote. Si pas të dhënave që kemi pranuar nga komisionet komunale të zgjedhjeve, në këto 4 komuna, numëri qytetarëve që kanë votuar është si në vijim. Në Leposaviç kanë votuar 26 votues, në Zubin Potok 7 votues, në Zveçan asnjë votues, dhe në Mitrovicën e Veriut 32 votues. Në emër të KQZ-së i ftoj të gjithë qytetarët të komunave Leposaviç, Zubin Potok, Zveçan dhe komunën e Veriut që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të marrë pjesë në procesin e votimit
dhe të deklarohen nëse janë për apo kundër largimit nga funksioni i kryetarit të komunës së tyre. Po çfarë ka ndodhur sot në veri? Si kanë shkuar votimet në këto 4 komuna me shumicë serbe atje? Cili ka qenë qëndrimi serbe lokal? Çfarë kanë thënë ndërkombëtarët? A ka pasur komuna në këto 4 komuna ku në disa qendra votimi numri votueze ka qenë 0? Ka pasur të tilla? Ndjekim pak materialin në vazhdim. Suksesi listës serbe apo dështimi paralajmëruar mbi referendumin për largimin e kryetarëve aktual të 4 komunave në veri të Kosovës, Mitrovice, Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić. Këtë të diel janë hapur kutitë votimit që në orën 7 dhe pjesëmarrja është regjistruar me disa dhjetra votues. Sipas parashikimeve, nuk do të ketë luhatje të mëdha deri në mbyllje të qendrave të votimit në orën 19:00. KQZ ka raportuar vetëm disa probleme të vogla teknike, duke bërë që disa qendra votimi të hapen me vonesë. Thirrjet e listës serbe për të bojkotuar votimet në 4 komunat e banuara me shumicë serbe, edhe pas thirrjeve të ambasadorëve të SBA-s, Francës, Gjermanisë e Italisë, duket se ka patur sukses. Ndërkohë, kamerat janë vendosur dhe antarët vëzhgues nga Bashkimi Evropian janë të paktën 60 që po vëzhgojnë procesin e votimit. Rrjeti i organizatave jo qeveritare DNV ndërkaq ka kritikuar KQZ-n për vonesa që të informojnë qytetarët se ku janë qendrat e votimit, po ashtu tha se vendosja e kamerave të vëzhgimit në vend votime mund të përbëjë cënim të fshehtësisë së votës për shkak të pozicionit se ku janë vendosur. Për këto votime në Mitrovicë të Veriut, Zveçan, Zubin Potok dhe Leposavić, të drejtë vote kanë 46.556 persona, apo 1.461 votues më shumë krahasuar me zgjedhjet lokale të mbajtura në 23 prill 2023, kur u zgjodhën kryetarët shqiptar. Në 4 komunat në veri do të jenë 23 qendra votimi me 63 vend votime dhe 4 qendra për votim me kusht. Në rast se pjesëmarrja është më e ulët se 50% plus 1, atëherë votimi konsiderohet i dështuar dhe nuk mund të shkohet në zgjedhje të reja pa kaluar 12 muaj. Ndërkohë, siç e tham edhe në lajmet tona kryesore, nesër në New York mbahet një sesion i Kombeve të Bashkuara, në fakt që ka të bëjë me Kosovën. Do të paraqitet raporti atje i UNMIK-ut, do të ketë diskutime, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani do të marrë pjesë në këtë sesion, por edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, me sa duket do të kemi një përballje. Presidentja Osmani ka theksuar se ajo do të flasë për demokracinë, për parimin e Kosovës, por edhe krimet e luftës të kryera nga Serbia. Ndjekim materialin vazhdim. Presidentja Vjosa Osmani, si përfaqësuese e Kosovës, do të ballafaqohet me presidentin serb Aleksandar Vučić të hënën në Këshillin e Sigurimit. Sipas zyrës së presidencës, Osmani pritet të flasë për progresin e Kosovës, zbatimin e reformave, të drejtat e njeriut, demokracinë, sundimin e ligjit, e në veçanti për domosdoshmërinë për drejtësi për krimet e kryera nga Serbia në Kosovë. Gjatë qëndrimit në New York, presidentja Osmani pritet të takohet me disa nga përfaqësuesit e përhershëm të Shteteve Mike në Kombet e Bashkuara. Mediat serbe raportojnë se presidenti Aleksandar Vučić do të zhvilloj konsultime me përfaqësuesit e Shteteve Anëtare të Kombeve të Bashkuara për të shpjeguar qëndrimin e Serbisë në lidhje me rezolutën e shpallur për gjenocidin në Srebrenicë. Takimi i Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për Kosovën mbahet të hënën në orën 16:00, sipas kohës lokale të Prishtinës. Organizata e Kombeve të Bashkuara do të shqyrtojë raportin e rregullt 6-mujor të sekretarit të përgjithshëm të OKB-s, Antonio Guterres, për punën e UNMIK-ut, misionit të organizatës së Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara kanë miratuar një paket prej 61 miliard dollarësh ndihmë për Ukrainën. Jashtëzakonisht e rëndësishme, vetë presidenti Zelenski ka thënë se kjo do të shpëtojë jetë mira, jetë njerëzish. Ndërkohë që presidenti Biden ka theksuar se ajo tregon fuqinë e Shteteve të Bashkuara në arenën ndërkombëtare.
Do të flasim pak tani për rrjetet sociale dhe pikërisht për TikTokun. Shtetet e Bashkuara kërkojnë ndalimin e TikTokut ose shitjen e aksioneve nga kinezët deri në fund të vitit. Dhoma e përfaqësuesve miratojnë mbrëmjen e të shtunës projektligjin i cili ndalon përdorimin e rrjetit social TikTok në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëse pronari kinez i kësaj platforme nuk pranon që të shesë aksionet e kompanisë brenda një viti. Washingtoni zyrtar ka shprehur prej kohësh shqetësimin e tyre se rrjeti social TikTok kërcënon sigurinë kombëtare, pasi sipas tyre ai vjedh të dhënat e qytetarëve amerikan për llogaritë Pekinit. Projektligji i cili mori dritën jeshile dypartiake në dhomën e përfaqësuesve me 360 vota pro dhe 58 kundër, do të kalojë tani më në Senat. Sipas asaj që shkruajnë mediat amerikane, pronari i kompanisë ByteDance duhet negocioj shitjen e aksioneve të TikTok brenda 9 muajsh dhe transaksioni final duhet kryhet brenda një afati tjetër 3 mujor që nuk kupton se gjithë procedura duhet të mbyllet brenda një viti. Kompania ByteDance me bazë në Kinë, e cila zotron rrjetin social TikTok, ka deklaruar se ndalimi i saj në Shtetet e Bashkuara nuk do të jetë i lehtë pasi ata do të shkojnë në gjykat nëse ky ligj merr miratim final. Qeveria amerikane nuk ka ofruar deri tani prova publike që dëshmojnë se rrjeti social TikTok ka ndarë të dhënat e përdoruesve amerikan me qeverinë kineze, megjithatë zyrtarët e lartë amerikan në 10 shtete federale janë ndaluar që të përdorin këtë rrjet social në pajisjet e tyre të punës. Do ta mbyllim sot me lajmet e mira që kanë të bëjnë me Shqipërinë tonë të bukur turistike, ajo Shqipëri e bukur, me vende të rëndësishme, historike, kulturore, por edhe atë që natyra i ka falur me pash, si thonë, dhe bëhet fjalë pikërisht për vende si Butrinti, apo Apollonia, apo Bregdeti ynë, Riviera jonë e mrekullueshme, dhe natyrisht, malet tona që janë aq të bukura për të bërë hiking, por edhe për të shijuar natyrën e mrekullueshme, dhe pikërisht për këto kanë folur mediat amerikane. Fshatra piktoresk në majtë të kodrave, vende të jashtëzakonshme antike, plazhe paraisore dhe male spektakolare, kështu e nis artikullin e saj media amerikane online MSN, e cila rekomandon në 10 vendet më të bukura për të vizituar në një udhëtim në Shqipëri. Sugjerimi i parë i medias amerikane për turistët është Berati, qyteti i bukur i një mbi një dritareve, i strehuar midis dy kodrave dhe lumit Osum. Në këtë qytet mund të vizitohet një kështjellë e shekullit të 13, e cila ofron një panoramë të këndshme të gjithë luginës. Është një mjedis shqiptar i përshtosur, të cilin nuk do të dëshironit që ta linit pa parë. Si një destinacion i mrekullueshëm vlerësohet edhe Butrinti, një vend arkeologjik me pamje të veçantë. Nuk lihet pa përmendur edhe Riviera Shqiptare, ku theksohet bukuria e plazheve në dhërmi. Në listën e vendeve që sugjerohet të vizitohet është edhe Sheshi Skënderbej, zemra historike e Tiranës, që shërben si një piknisje shkëlqyer për të eksploruar historinë dhe kulturën shqiptare. Më pas renditet qyteti historik i Gjirokastrës dhe ishulli i Zvërnecit. Në listën me 10 destinacione, nuk lihen pa përmendur edhe Alpet Shqiptare, ku bëjnë pjesë parku kombëtar dhe lugina e thekthit. Dhe këtu në Preshev, kur pas një dite të gjatë, ku nuk ka pasur energji elektrike që nga orët e para të mëngjesit, më të fund, si çdo thoshim në Tiranë, kanë ardhur dritat, ka pushuar shiu, por nuk ka pushuar politika dhe në fakt do të vazhdoj. Është shkarkuar kryetari i komunës Shqipëri Marifi, kemi një, letemi një entourage ose një grup teknik i cili do të udhëheqë komunën, janë njerëz të afërt me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, pritet që të ketë zhvillime në atë kamp të madh politik në Preshevën e vogël. Dhe do të jemi sigurisht këtu përsëri, më 2 qershor, kur pritet që të mbahen zgjedhjet lokale dhe do të shihet se cili do të jetë kryetari i ri i komunës. Dy zhvillimet më të rëndësishme sot i kemi ndjekur të dyja, bëhet fjalë pikërisht për këtë që ka ndodhur në Preshev dhe referendumin në veri të Kosovës, një dështim i paralajmëruar i një votimi
për shkarkimin e katër kryetarëve shqiptar i bojkotuar masivisht nga serbët në atë pjesë të Kosovës, në Mitrovicën e Veriut, në Zveçan, në Leposavić dhe në Zubin Potok. Dhe këtu do të ndajemi dhe bashkë, unë juftoj të vazhdoni të qëndroni me ABC News në radio, në televizion dhe në platformën ton abcnews.al. Unë ju përshëndes nga Preshëva, nesër do të shihemi përsëri bashkë në Tiranë në Balkan Update. Deri atëherë, miru pafshim.